Ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani tha sot se në partneritet të ngushtë me aleatët duhet të zgjerohet misioni i forcës së sigurisë, duke shëndruar në garantuese të paqes në Kosovë dhe jashtë saj. Ai i bëri këto komente në një ceremoni me rastin e ditës së forcës së sigurisë së Kosovës, e cila në dhjetor të vitit 2018 u shëndrua në ushtrinë e Kosovës. Ne jemi të gatshëm që këtë partneritet strategjik ta forcojmë e ta thellojmë edhe më tej. Prandaj antarësimi i Kosovës në NATO mbetet objektiv strategjik i Republikës tonë për cilin do të angazhohemi me gjithë potencialin tonë. Kryeministri i Kosovës Abdulla Huti tha se forca e sigurisë do të jetë një ushtri moderne dhe profesionale për të garantuar paqen, qëndrueshmërinë dhe sigurinë e të gjithë qytetarëve të Kosovës. Ai tha se Kosova është e përkushtuar që Ballkani Perëndimor të integrohet në strukturat euroatlantike dhe për këtë tha ai marrëdhëniet e mira me fqinët janë të domosdoshme. Sepse është qartë që pas një marrëveshje gjysmake nuk garanton paqen dhe stabilitet në rajon. Prandaj ne jemi të përkushtuar për zgjidhjen e gjitha çështjeve që kanë mbetur pesull, ndër të cilat çështja e të zhdukurve është njëra nga temat më të rëndësishme. Për fat keq, edhe sot e kësaj dite, në Serbi vazhdojnë të gjenë marrëveshje masive me eshtra të civilëve shqiptarë të Kosovës, cilat janë rrëmbyer, janë ekzekutuar në zërësh, janë përdo në varejtët për bashkët, anë e këmë sërbis. Kryeministri Hoti bëri thirrje faktorin ndërkombëtar që të ushtroi trysninë ndaj Beogradit për të mos penguar kërkimet për gjetjen e varizave masive, të cilat sipas tij janë një borx humanitar dhe moral ndaj viktimave. Ai tha se Kosova ka dhënë shembull ndaj drejtësisë duke bërë thirrje që të zbardhet çdo krim i ndodhur në Kosovë. Populli i Kosovës dhe ushtria shqiptare e Kosovës kanë bërë luftë drejtë. Luftë mbrojtëse për pragën e demës, për gjeri dhe pavarësit. Ma dje, ne nuk kemi qëka të shetë, nuk kemi se të këngojnë për mene e drejtsis. Ne kemi kërku me në gullë që dy dhe ka, dhe do të kërkojnë për herë, që drejtsia dhe për të fjarën e pilotë, të sarë dhe që të ajgjohat e krimeve që ka ndorën Kosovë të dhjenë për para drejtsis. Kosova po shënon ditën e forcës së sigurisë në një mjedistandar politik dhe në një situatë të re politike pas arrestimit të ish udhëzve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ish presidenti Hashim Thaçi, ish kryetari i Partisë Demokratike Kadri Veseli, ish shefi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëdosje Recep Selimi dhe ish kryetari i parlamentit Jakup Krasniqi akuzohen nga prokuroria për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Në paraqitjen e parë para gjykatës ata kanë hedhur poshtë akuzën ndaj tyre. Që nga dorëheqja ish presidenti Thaçi në Kosovë ka filluar të rrjedhë afati prej 6 muajsh, brenda të cilit vendi duhet të bëhet me president të ri apo të mbajë zgjedhjet të parakoshme parlamentare. Partitë politike vazhdojnë të jenë të ndara se si të zgjidhet kjo situatë, e cila kërkon 2/3 e votave në parlamentin 120 vendesh. Koalicioni qeverisës vazhdon të përballet me mungesë të numrave të mjaftueshme për një çështje të tillë, ndërsa për brenda janë shfaqur shumë pak knaci. Kryeministri Abdulla Huti tha sot se vendi i ka dy rrugë, ose të gjendet një zgjidhje për çështjen e presidentit, ose të dakordohen partitë për datën e zgjedhjeve. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.